Ndarje dhe probleme, Merisheu paralajmëron këto shenja për ditët e ardhshme. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dy ditët e para të kësaj jave, me sa duket, nuk favorizojnë asnjë nga shenjat e horoskopit. Të paktën kështu ka paralajmëruar astrologja e njohur Merisheu, e cila u shpreh se duhet të kemi kujdes këtë javë për shkak të renditjes së planetave. E ftuar tek Rudina, Meri tha se të gjithë ata që presin të bëjnë punë të rëndësishme, mos të mërziten nga ngjecia e ditëve të para të javës, të presin një moment më të mirë që fillon nga mesjava për një kulm pozitiv. Dashi, tre yje. Marsi tyre merr pjesë në takim me Saturnin, da duhet ta shfrytëzojnë në çështjet ekonomike dhe karrierë. Do të kenë një keqkuptim ekonomik i cili nuk ecën në ditët e para dhe nis të zgjidhet nga fundi javës. Nga e mërkura, çdo projekt fillon e merr zgjidhje e do të marrin lajme të mira në realizimin e qëllimeve të tyre. Demi, dy yje. Janë një pozicion të vështirë. Dita e sotme dhe e nesërme janë problematike për karrierën. Bashkëpunimet me dorët do të kenë shkëputje pune, por edhe lidhjet e çift nuk janë të favorizuara. Duhet të presim të mërkurën për të marrë përmirësim. Këto ditë mund të kenë edhe një disfatë ekonomike. Binjakët, katër yje. Nëse janë të kujdesshëm sot e nesër, mund të kenë hapje të mirë të planeve e projekteve, kontakteve me jashtë, çështje ligjore, shëndetësore, të cilat do të preokupojnë shumë këto dy ditë të para. Sa më shumë të shqetësojnë dhe të tregojnë kujdes, aq më mirë do dalin në fund të javës. Gaforia, tre yje. Vëmendja do shkojë te partneri, ndaj do t'i jepet gjithçka për ta, në çfarëdo lloj aspekti, qoftë edhe bashkëpunim. Do të ketë kontradikta e probleme, ndoshta vendarje, por që do të rregullohen në fund të javës. Luani, tre yje. Ka nisur të hapet rruga për ta. Ndoshta kjo është nga pengesat e fundit që do të zgjasë deri te mërkurën, sepse Mars si Saturni janë përballë shenjës së tyre në ujor. Lidhjet që kanë problematika nuk do i rezistojnë dot kësaj vështirësie nga planetet, por mund të gjejnë edhe zgjidhjen e një problemi shumë të madh në jetën e tyre. Virgjëresha, katër yje. Lajme shumë të mira ekonomike e pune, por duhet të presin nga e mërkura e tutje. Do të kenë marrëveshje e ekonomisë shumë të mirë, por sot e nesër nuk duhet të bëjnë asnjë gabim për shpenzim të papritur, të panevojshëm ose të pamenduar mirë. Peshorja, një yje. Në çështjet erotike, pasion i madh mund t'i bëjmë më gjelos e fanatik, ndaj duhet të kenë kujdes me vetëpërmbajtjen e kontrollin e ndjenjave. Fundi javës do të jetë i mrekullueshëm, çdo gjë që keq kuptohet do të rregullohet. Akrepi, katër yje, ka shumë plane e projekte në punë. Sot e nesër disa prej tyre do të pengohen e vonohen. Do të keni një mal me pengesa. Megjithatë, sapo të kapërcej kjo periudhë, puna do shkëlqej. Do udhëtojnë, do kenë kontakte me jashtë, do të jenë në një ritëm të fuqishëm zhvillimi dhe ekonomie. Shigjetari, tre yje, janë mirë, por një problem kemi një të afërmi do i shqetësoj më shumë se sa duhet, da do ju duhet të largojmë vëmendjen nga gjërat e tyre. Sapo të kaloj kjo situatë, kjo ndjesi ndihmëse do i çliroj dhe do i nis një javë erotike me takime e shkëmbime mesazhesh. Bricjapi, dy yje. Saturni është planeti i tyre, takohet me Marsin dhe janë disi konfliktual, sidomos në një çështje familjare, trashëgimie ose dikotëri në moshë në shtëpi. Sot e nesër nuk toleron asnjë pall. Dajrini larg bricjavëve këtë ditë. Ujori, tre yje. Marsi Saturni takojnë shenjën e tyre. Ato ku sot duan të marrin vrull për një projekt do të ngecin. Një çështje ekonomike do të dalë përpara për ta zgjidhur. Mund të zbulojë një kundërshtar apo dikë të fshehtë që i ka penguar në punën e tyre. Ky zbulim do i stresojë emërzisë, por dhe do u hap rrugën që në fundjavë të çlirohen nga veprimet e fshehta. Peshi, pesyje, shenjë që ditë shmanget mirë situatave të vështira. Ditë prek momentin e vështirë, ndaj mënyra si do i shmang këto periudha, mënyra e parakuptimit do e bëjë të evitojë disa problematika të rëndësishme. Një çështje ekonomike nuk do lehtësoj këto dy ditë para dhe nuk do i shmangen asnjë shpenzimi. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.